A short time ago, an American airplane dropped one bomb on Hiroshima. That bomb has more power than 20,000 tons of TNT. Presidenti Amerikan po njoftonte Amerikën dhe botën se kanë përdorur një forcë shkatruese që s'u shpar më herët. Yankee do ta bënin 2 herë në Japoni, në Hiroshima dhe në Nagasaki, me 6 dhe 9 gusht të vitit 1945. Pamjet ishin apokaliptike. Afër 200.000 njerëz vdesën, shumica qysh në ditën e parë. Një pjesë tjetër vazhduan të vdesnin për shkak të djegjeve që kishin pësuar, sëmundjeve nga rrezatimi, lëndime nga shpërthimi dhe versione të tjera të defekteve të shkaktuara nga ky lloj monstrumi shpërthyes. Edhe pas 71 vjetësh, kujtimi ishte I gjallë, pasoja prezente. 71 years ago, on a bright, cloudless morning, death fell from the sky and the world was changed. A flash of light and a wall of fire destroyed a city and demonstrated that mankind possessed the means to destroy itself. Frika nga ky shkatrim është racionale. Por si është mundur që gjenerohet kaq shumë forcë destruktive brenda një grumbulli metali? Për ta gjetur një përgjigje kam kërkuar tash disa ditë. Ky është Ian Biddle, eksperti anglez I municioneve. Biddle është një nga të paktit njerëz që ka aftësinë procesin e komplikuar të përbërjes atomike ta thjeshtëzojë për ta kuptuar gjërësisht. Bomba atomike asnjëherë nuk është zbuluar si e tillë. Shkencëtarët edhe më parë ishin në dieni që disa elemente të caktuara si uraniumi spontanisht mund të ndaheshin në dysh për të formuar elemente të tjera. Dhe kur ndodh kjo, do të prodhojë rrezatim në formë të rrezeve X e gamma, elektronet, protonet dhe grimca të tjera subatomike. Later on, it was if you put a large number of these atoms together, they would cause more splitting to happen, and the splitting would speed up. And so you had a critical mass where you get so many atoms put together that all of these particles coming off, causing other nuclei to break up, becomes self-sustaining and in fact accelerates to the point where you get an explosion. Jo të gjitha bombat atomike janë të njëjta. Ka të tilla si në Hiroshima dhe të tjera shumë fish më shkatruese. There's basically two types of reaction. There is the fission reaction that I've just described. This is the classic atom bomb that was dropped on Japan. But it has a relatively small yield, perhaps no more than 50 kilotons. So that's equivalent to 50,000 tons of TNT or trotyl. But there's also a fusion reaction, which is where you push atoms of heavy hydrogen, so deuterium, tritium, together, and you force the nuclei to combine. So you can push two nuclei of deuterium together to produce one atom of tritium with the release of extra energy. Now, this is a fusion reaction, sometimes called an H-bomb or hydrogen bomb, because we're talking about fusing hydrogen nuclei together. And this provides much more energy than a conventional atomic bomb that I described earlier. So then you're talking about megatons, which is millions of tons equivalent of trotyl. Për një bombë si kjo, me forcë të tillë shkatruese, po flitet tash në konfliktin mes Rusisë e Ukrainës.
Поэтому приказываю министру обороны и начальнику генерального штаба перевести силы сдерживания российской армии в особый режим несения боевого дежурства. Bomba në Hiroshima kishte prodhuar një eksplodim prej 15 kilotonësh. 1 kiloton është i barazvlefshëm me forcën shpërthyese të 1000 tonëve tritol. Por me kalimin e viteve, bombat atomike janë zhvilluar aq shumë sa Hiroshima tash do ngjante në një shpërthim të vogël. Bomba më e madhe e testuar ndonjëherë është ajo e Bashkimit Sovjetik në vitin 1961 e quajtur bomba Çar. Приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Kjo bombë kishte prodhuar një eksplodim prej 50.000 kilotonësh. Полевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Diku rreth 3300 herë shpërthim më i madh se Hiroshima. Диаметр полевого столба. Po të binte një bombë e tillë ta zëm në Prishtinë, rrezja e shpërthimit do kapte një perimetër prej 50 kilometrash. Kjo do nënkuptonte shkatrim të menjëhershëm në pothuajse gjysmën e Kosovës dhe pak përtej kufive madje, derisa më pas, reja bërthamore do kaplonte edhe gjitha shtetet tjera përreth. Sot, shtetet mund të kenë armë nukleare, akoma më të fuqishme se këto të viteve 60-ta. Duke parë forcën shpërthyese, për vite me radhë, fuqitë botërore kanë provuar ta obligojnë veten me traktate të ndryshme për t'i kufizuar armët bërthamore. A priori na bie në plan të parë traktati për mospërhapje bërthamore, i cili është nënshkruar në vitin 1970 dhe i cili i ka disa karakteristika, por synimi kryesor i tij është që të ndaloj përhapjen e armëve bërthamore dhe në anën tjetër i njeh 5 vende të tilla si bërthamore, të cilat në atë kohë pra veç se ka qenë poseduese dhe zhvilluese edhe të teknologjisë për prodhimin e energjisë bërthamore, mirë po edhe të armëve bërthamore. Nga vitet 70 përpjekjet nuk janë dalur asnjëherë. Një prej aktiviteteve të fundit në këtë drejtim kemi të bëjmë me traktatin e përgjithshëm për ndalimin bërthamor, i cili në fakt ka hyrë në fuqi vitin e kaluar, në janar të vitit kaluar, mirë po mangësia e këtij traktati është se pjesë e këtij traktati nuk janë vendet cilat posedojnë armë bërthamore, pra nuk është nënshkruese Amerika, nuk është nënshkruese Rusia, nuk është nënshkruese Anglia, Franca, Kina. Kjo tregon se shtetet që i posedojnë e kanë të vështirë të heqin dorë nga to, por përse kanë kaq pak shtete armë bërthamore? They require very high tolerance engineering. They also require very specialist facilities to make them, because clearly if you are working with a material and you have too much of it to reach a critical mass and you get a spontaneous explosion, you have to be extraordinarily careful with it. And also because of the enormous destructive power of these weapons, knowledge of how to make them is closely and carefully controlled. And then there is actually getting your hands on the radioactive material required in the first place. And this, it will come as no surprise that this is extremely carefully controlled by all states. The theory of how to make them, or certainly how to make a simple fission bomb, is not difficult. And in fact, an American student wrote for his thesis, his graduating thesis, a paper on how to build an atomic bomb. So the theory is difficult. The practice, the theory is simple. The practice is extremely difficult. Kjo është edhe arsyeja pse fare pak shtete posedojnë armë bërthamore. Në total në botë kemi 9 shtete që njihen se kanë posedojnë energji bërthamore dhe armë bërthamore për nevoja ushtarake. Disa nga këto shtete janë fuqi bërthamore, të tjerat i kanë konsiderueshëm me të paktën në sasi. Dhe Rusia është një nga 2 fuqitë më të mëdha.
Sipas Federatës Amerikane të Shkencëtarëve, Rusia posedon 5977 koka bërthamore, pajisja që shkakton eksplodimin bërthamor. Nga ky numër janë 1500 që ishte arritur pajtim që të asgjësoheshin. Pjesa e mbetur janë të ashtu quajtura armë nukleare strategjike. E gjithë pjesa tjetër e botës ka më pak armë bërthamore se Rusia vetëm. Shtetet e NATO-s kanë të gjitha bashk 5943 koka bërthamore, SBA-t 5428, Franca 290 dhe Britania 225. Kina pason me 350 koka bërthamore, Pakistani 165, India 160, Izraeli 90 dhe Korea Veriore 20. Por jo të gjitha kokat bërthamore kanë të njëjtin efekt e funksion dhe jo të gjitha përdoren njësoj. And then you can further classify the bombs according to how they're launched or delivered, or their effect. So you can have a ballistic missile, and the ballistic missile can have different ranges. It can have a long range, a medium range, or a short range. So the longer range weapons usually carry a large warhead, and they're described as strategic. Medium range weapons carrying a medium-sized warhead are described as theater or intermediate nuclear forces. And then there are smaller weapons which can be as small as an artillery shell, and these are described as tactical. Edhe forma si dëmtojnë armët bërthamore dallon. Për shembull, shpërthimi i parë shkatron gjithçka, ndërtesa objekte të tjera dhe normalisht njerëzit. Pastaj është vala goditëse, edhe kjo fazë shkakton vdekje, lëndime dhe dëmtime të mëdha të objekteve. Vazhdohet me valët elektromagnetike të rrezatimit, që dëmtojnë qelizat e trupit dhe çojnë në sëmundje nga rrezatimi. Është më pas edhe pulsi elektromagnetik që shkatron pajisjet elektrike edhe nëse janë shumë kilometra larg nga qendra e shpërthimit. Dhe në fund vjen ajo që njihet si mbetërina radioaktive. Pra, pluri radioaktiv që fillon të shfaqet rreth 15 minuta pas shpërthimit. Ky plur çon në sëmundje të ndryshme dhe deformime që përcillen me gjenerata. Se sa dëm bën arma nukleare, varet shumë edhe nga disa elemente të tjera. Ka rëndësi sa është e madhe koka bërthamore, pastaj sa lart nga toka bëhet shpërthimi dhe më pas cili është ambienti lokal ku ndodh shpërthimi. Por a jemi pranë një situate të tillë? Përkundër rrezikut aktual, kjo nuk është hera e parë që probabiliteti i luftës nukleare është rritur. Sipas Arber Ahmetit, studiues dhe njohës i të drejtës ndërkombëtare, historia botërore ka jetuar momente akoma më delikate se ky në Ukrainë. Gjatë luftës sot probabiliteti për me shku në luftë nukleare kur ka qenë shumë i madh kur ka pas konflikte që kanë involvu dy fuqi nukleare, ndërsa kur janë zgjidhur këto konflikte është ul. Por e kemi në mendje krizën kubane të raketave që ndoshta bota ka qenë më afërt ndaj një lufte nukleare, pasi në ndecet sovjetike kanë pas autorizimin me përdorë armë nukleare nëse detonimet të thella detare veç e çojnë pjesën e jashtme të tyre, domethënë arrin me I fundos. Por fatmirësisht kjo nuk ndodhi, ndërsa konfliktet që involvojnë dy fuqi nukleare ka pasur edhe tjera përveç sovjetëve dhe amerikanëve. Është konflikti sovjeto-kinez I vitit 69, kur për arsye për mosmarrëveshje kufitare ndodhi një konflikt I vogël I armatosur mes Kinës dhe Rusisë. Në asnjë nga këto situata nuk ishte I përfshirë një njeri kaq I paparashikueshëm siç është Putini sot. Dhe jo më këtë ka urdhëruar vënien në gjendje gatishmërie të armëve bërthamore. Vendosja e forcave nukleare në gjendje gatishmërie siç e kërkojnë protokollet për me vazhdu me përdorimin e armëve nukleare prej anës Putinit, për mua ishte një lëvizje më shumë paniku dhe jo domosdoshmërisht që në luftë nukleare. Por kjo tregon atë çka ekspertët ushtarak edhe analistët e Rusisë e kanë paralajmëruar për vite, që është që në doktrinën ushtarake dhe nukleare të Rusisë, armët bërthamore nuk kanë rol deterrent, por kanë rol aktiv për me I arrit ajo qëllimet e veta politike edhe ushtarake.
A mund të kemi një situatë të eskalimit dhe përdorimit të armëve bërthamore? Kjo është pyetja të cilës pothuajse askush s'mund t'ia përgjigje. Parashikimi është i vështirë, sepse ai duhet të kalojë nëpër paparashikueshmërinë e një personi, Vladimir Putin. Fiona Hill, një nga ekspertët më të mira në botë të Rusisë dhe studiuese e sjelljes politike të Putinit me dekada, e pyetur nga gazeta amerikane Politico, e ka një përgjigje që frikson. Çdo herë që ne hamencohemi, jo s'do ta bëj apo, pa i po edhe do ta bënte. Për më tepër, ai do që ne ta dim se do ta bënte. Te vallëtori njeriu te Putina ka dëshmuar që edhe nuk i qëndron proptimeve politike që i jep, edhe është në gjendje me i shkel rregullat edhe rendin ndërkombëtar që është i ndërtuar mbi rregulla, edhe nuk ka konsiderat për as të drejtën e luftës, as të drejtën humanitare, dhe nuk është larg mend që ai nesër do të merrte një vendim politik për të përdorur armë bërthamore. Mirëpo unë mendoj që duhet me potencu që unë nuk mendoj që ai kishte me përdor armë termonukleare në këtë rast, po në rast të eskalimit dhe përdorimit tyne, ato kishin me qenë armë taktike nukleare që përdoren vetëm fushë betejë. Problemi këtu është që nuk po mund të hyjmë në kokën e një personi. Dhe ai person është Vladimir Putin, i cili e pat edhe vetë që edhe disa njerëz më të afër tij ishin konfuz se çka po ndodh me politikat ruse, sidomos ajo skena me shefin e shërbimeve sekrete të Rusisë, ku edhe ai vetë ishte konfuz se çka donte Putini, çka po kërkon Putini. Edhe perëndimi është konfuz se çka mund të qëndrojë në kokën e Putinit, sepse këtu mund të kemi një çmenduri individuale, personale të një njeriu i cili posedon kodet për lansimin e raketa bërthamore. Por, a mjafton kaq? A është kaq e thjeshtë që shpenduria individuale e një personi ta çojë në erë gjithë botën? Cila është procedura e një shteti, nga vendimi për ta lancuar një armë bërthamore e deri te ekzekutimi i vendimit, edhe po të japë ai vendim nga dikush si Putin? This is a very closely guarded Russian state secret. But we can guess. In a normal procedure, yeah. Yeah. In a guess. You can guess that they would have a strict control over who has the authority to release nuclear weapons. It would probably require at least two people together at the same time putting in their own codes to release the nuclear weapon. That would be to take the warhead out of the storage and to put it together with the delivery system. Because the delivery system, the rocket or the gun, or however it's going to be delivered, is kept separate from the actual warhead to avoid accidental release or mistakes. So first of all, there's going to have to be a decision to take the warhead and to put it with the delivery system. Then there has to be another decision to actually fire or release the warhead. And that will also require two people. Përveç shpërthimeve në Hiroshima dhe Nagasaki, bota nuk ka parë tjetër sulm bërthamor. Aq më tepër, një luftë mes dy shteteve nukleare. Por frika ka ekzistuar gjithmonë. Në një simulim të një lufte nukleare, me të dhënat të mbledhura nga Agjencia Ndërkombëtare për Energji Atomike, Kombet e Bashkuara, të dhënat publike të CIA-s dhe dokumente e burime të tjera, ishte treguar në mënyrë të përpikt se si do të zhvillohej dhe çfarë do ngjante nga një luftë nukleare. Simulimi ishte bërë para 2 vitesh, por softveri që kalkulonte të dhënat dhe zhvillimet gjeopolitike e kishte nxjerrë pikërisht Rusinë si vendi me potencialin më të madh për të nisur një luftë nukleare. Lufta do bëhej mes Rusisë dhe vendeve anëtare të NATO-s. Në fazën e parë të luftës së simuluar, programi nxirrte se vetëm brenda 24 orëve do vdesnin afër 180 milion njerëz. Faza e dytë e simulimit ishte ndoqja nukleare. Në këtë fazë 30 ditore, nga rrezatimi do vdesin edhe 186 milion banor.
Faza e tretë do fillonte atë që njihet si dimri nuklear. Për shkak të mbylljes së diellit në këtë fazë, brenda 10 muajsh, temperatura mesatare botërore do ishte -76 gradë Celsius. Dhe çdo muaj do vdesnin qindra milion banor të botës. Shumica e kafshëve dhe bimëve gjithashtu do të vdesnin, si pasojë e mospërshtatjes në kushtet e reja atmosferike, dhe shkatrimi total do ishte çështje kohe. Ideja e simulimit ishte për të treguar se në një luftë potenciale nukleare, pavarësisht se cilat shtete angazhohen në të, pasoja është globale. You ask what the end might be like. We are all familiar with what Europe looked like in 1945, and in fact the world looked like in 1945. Well, it would be worse than that, and with large areas out of bounds for decades and maybe even centuries because of the radiation that would be associated with them. If you think about Fukushima and you think about Chernobyl and how long those areas are going to be unusable and out of bounds, that's the sort of situation that you might have. As to the political world order, who knows? I mean, your guess really is as good as mine. Crossing the nuclear threshold is not somewhere anybody really wants to go because of the absolute devastation that these weapons have the potential to inflict. Ta citoj Albert Einstein, i cili ka thënë se nuk jam i sigurt se si do të zhvillohet lufta e tretë botërore, mirë po lufta e katërt do të zhvillohet me shtaka. Apokalipsi nuklear është i garantuar nëse na shkojmë në luftë nukleare. Por megjithatë edhe përdorimi i armëve taktike nukleare kishte me pas dëme të jashtëzakonshme, qoftë për sistemin ndërkombëtar në cilin e bazohemi, qoftë për rregullat e luftës të cilat i kemi krijuar deri tash, për shkak se ato janë indiskriminative, ato nuk bëjnë dallimin midis caqeve ushtarake, caqeve civile, dhe nuk i anshkalojnë personat e mbrojtur me konventat të Gjenevës, kështu që po ashtu kishte me pas dëme të mëdha qoftë në sistemin juridik në cilin njerëzit ka arritur ta ngrisë, qoftë në raport me dëme tjera. A është bota para një lufte bërthamore? Përgjigjja e vetme për pyetjen, si e ekspertëve, si e përcjellësve të zakonshëm, mbështetje ka vetëm hamendësimin. Është e pamundur të analizohet racionalisht një lider që shumicën e veprimeve të fundit i ka pasur krejtësisht të pabesueshme. Veprimet e Putinit nuk bëjnë sens fare, por kjo duket të jetë edhe fuqia e tij. Pra cila është shkalla e shqetësimit? Si shkruan Tim Harford për Financial Times, ka 99% siguri që Putin po bën bluff. Por edhe 1% siguri po ashtu për fundin e botës, dhe ky 1% duhet të jetë mjaftueshëm shqetësues për të gjithë.